my channel. Happy 1 October, happy Halloween month. We started for Vlogtober. Look at this, October. Përshëndetje, përshëndetje miq, janë ku jemi, ku po fillojmë me sot me 1 oktober edhe videon ton të parë për Vlogtober 2016. E kemi pas Vlogtober 2015, po kësaj here kemi edhe 2016. Kësaj here jemi afër një si mini studio e ime që e kam bërë kështu për mi janë fillu të gjitha videot këtu ku jami dhe për oktober, për Halloween. Kështu që shpresoj që ju pëlqejnë edhe dekoracioni im këtu i parë për Halloween. Kështu që së pari do të fillojmë të largojmë dekoracionin për fall e do të vendosim në për këtu paketat apo këtu plastika si që kemi e pastaj të fillojmë të ndryshim edhe ta dekorojmë dekoracionin për Halloween 2016. Kështu që pa humbur kohë fillojmë, do t'i largojmë sot disa dekoracione për fall dhe pastaj do të fillojmë ta rregullojmë edhe shtëpinë për Halloween. Kështu që të shohim se si po kalojmë këtë muaj për Halloween 2016, 2015, jeni knaqë shumë, jemi pon shumë të knaqër dhe të shumë se si po kalojmë. Edhe tani! Ja, dhe Halloweeni po fillon, kështu që kjo është muaj i Halloweenit dhe të shumë se qa po na përret Halloween. Se tani po vazhdojmë me largu pak dekoracionin për fall. Do të thonë si që tam, diqka do të vendosi me largu këto. Pi largojmë së pari dhe po i vendosim i jashtë këtu dhe pastaj po vendosim ato për Halloween që janë gjonat këtu. Do të thonë do të largojmë komplet shtu të ta futim brenda sepse edhe na fëmin edhe për vitin tjetër. Kurse pasi që e largum ato, tani po e vendosim zollin këtu. Është ky zolli këtu. Nuk ka dashje. Kam po me dorë keq kështu të. Dhe do të vendosim pastaj ato për Halloween dekoracionin. Kështu të. Por, do t'i largojmë edhe këtu fletat për momentin këtu. Do me thënë, këto nuk do t'a largojmë, këto do t'a lu, nuk përdi a milion edhe këto fletat apo jo, por nga këto do t'i largojmë fleta, nuk do t'a lojmë asë gjokë shtut me fleta, këto do t'a lojmë për qilëca këto, në ujnë këto, do t'i mbledhim ama bukur po duket kështu tamam për Halloween, do me thënë këto fletat këto. Se këtu nuk po di, do t'i largojmë edhe këtu për mi vendosë ato dekoracionin tjetër tani Halloween që janë ato pumpkin, kurse këtu pi largojmë këtu, se këtu po t'u me vendosë e një, këta do t'a përdorim për Halloween, sepse kjo është tamam për Halloween, edhe këtu fletat po i largojmë, edhe do t'a vendosi lampën këtu. Se këtu nuk po ti, dhe më thënë, këtu të ti largohim, po së po ti se qëfar dekoracioni me qitë këtu, se di. Ja ku është edhe plastika për fall, dhe më thënë, gjitha jënë këtu gjonat për fall, dhe unë qëto do të largoj së pari, këto do të largoj këtu do të alu, kurse të i kemi disa gjona fall dhe Thanksgiving, kjo është për Thanksgiving, dhe do të futim larë për mi vendus disa gjona, kurse këto, e kemi këto Halloween, të cilën do të largoj ato fall dhe do të vendusin këto trick on tree, boo, witch house, e kështu, dhe më thonë të vendusim këto atje larë së pari. Nuk për di këto, a me vendus tani këtu, apo me vendus këtu, këtu, ku është kjo këtu? Nuk për di, të shohim. Kështu të pra.
Kurse studia jo është gati, kjo është një studie voglë të që e kom po, për me bo hyrjet e këtyre videoe, kështut. Dhe këtu, kemi gjitha këtu gjonat këtu për mi largu, dhe këtu, edhe këtu për bu, kemi vendos, edhe këtu i kam disa për banjo. Edhe disa lakuriqa, disa fleta që janë largu. Ja pra vetëm Halloweeni po fillon. Kështu që edhe këto janë për Halloween. Edhe kjo është për Halloween. Kështu të kurse këtu do t'i largojmë këtu fletat këtu. Edhe kemi, ja ku kemi kutin e Halloweenit, dhe më thënë, ja, ku i kemi dekoracionin e Halloweenit, këtu, dhe të shohim se si pja bojmë, qka po më ledhemi, si pja, si po i vendosim këtu dekoracionin, kështu të pra, se qka po bojmë, si pja bojmë, tënë, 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 okej, okay. Kështët, për di këto dyja, do më thonë mi vendosë poshë së bashku me këtë plastikën. Kështët, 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 kështët. Ja, ku i kemi këto që po na vynë, një dekoracion tjetër. Okej. Okay. Ku i kemi këto të qojmë poshë për mi dekoru. Dhe të shohem se ku pilojmë. Apo ja pojmë edhe këto aty së bashku me këto, apo... E jo, të shohem. Okej, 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 kemi edhe fotografia këtu. Shiko këtu për bredh, apo mos mi vend, së në bredh nuk e di, shiko është edhe kjo pumpkin këtu, që të ta vendosim poshtë aty. I kemi këtu dhe i kemi flet libra, shumë libra kështu të. Dhe shumë letra. Këto i kemi, shiko. Të lifare këtë. Të shohim. Shiko se sa e bukur kjo fotografi me këtu o vajzat këtu. Se sa bukur dal me këtë. Wow, shumë po më pëlqen. Këta dhe ta vendosi poshtani. Shiko, dhe t'ja bëjmë kështët. Ti vendosim këtu pumpkin këtu. Edhe... Shiko, këtu kanë qenë të qukuladave. Dhe më thënë këtu ka qenë qukulada. Kështët... Okej, okay, këto kështët, edhe këto si zakonisht këto, këto jënë ghost, këto jënë pumpkin, kështët, kështët të tja bojëm, edhe këto, kurse, këtu, që kjo është fotografia ime unë kur kam qenë në Itali, kurse këto dhe ta vendosim këto, që kjo se sa bukur përin këto? Kurse këto, si vitin e kalum, do t'a vendos këtu. Shikaj, këm vendos këtu këtë lampën tani, dhe këtu do t'a vendos këtë witch këtu, dhe shumë bukur po duket fantazi. Kurse më duket që qëtu, t'a pilargojim edhe t'a vendosim, dhe më thënë të mbyllim dherën kështu të vjen drita ma bukur, t'i vendosim këto, këtu, Pëdi, a me vendosit o këtu. Super! Shiko se sa bukur përin tash këtu këtu. Dhe witch këtu, fotografia. Ose fotografin të vunë më këndi, kështët. Shiko se super, super përduke. Dhe kështët pra këtu, do të vendosim në dritore. Kurse, po i largujmë edhe qëtu. Qëtu... Shkjo si sa fletat këtu, kurse këtu, a me pru të zezën, nuk pedi, a me pru, te provojmë. Ja ku jemi këtu, te tavolina e kafës tani, këtu me bu kështot, së pari, du me provu kështot. Këta këtu, du me regullu këtu dhe këta këtu, kurse këta këtu. Dhe po duket super, duket kështë që super, kurse me bu kështot me tri copa si janë, Jo, këto tri figura, këto nuk po shkojnë. Do më thonë me të portokalte një herë, do më thonë me ngjyrë portokalte dhe gjelbër, a me bo kështut, a me bo me të zezën. Apo kështut.
Jo, mu kështut nuk po më pëlqen. Mu po më pëlqen ma tjepër me këtë portokallë të në këto, dhe me thënë, shikë, ma bukur kështut po duket. Dhe me thënë, sepse kjo zë nuk po duket. Se këto dua ta largoj. Këto duna me largu, pe vendosi këto. Një të vogël, një gus këtu, dhe ndoshta ja vendosi edhe diçka anash, nuk po di. Të shohim se çfarë do t'ja bëjmë. Se tani këtu, te këtu dritat këtu. Ka ardhur koha mi i largu këtu. Do të thonë unë këtu fletat do t'i largoj tani. Dhe do t'i lë një herë kështu. Këtu, të mi shpo, edhe të ta vendu si këtu do t'a largoj këtë gjelë bërtën nga dritat. Më këpse të t'i vendosim këto dy pumpkin këtu një dhe atë tjetërën atje larë që është. Në tani këtu, këtë zezën do t'a vendos këtu. Kështot, shiko. Pasta, do t'i vendos dy këtu, edhe këtu. Dhe, të shumë, apo bot, kjo me këtu, jo, kjo me këtu. Këtu edhe kjo këtu. Ups, kështot. Shiko. Në më thonë, këtu dyja duen me najtë këtu. Edhe do t'ja reguloj, këtu më thonë, këtu i kom largu. Edhe do t'ja reguloj tani dritat do t'ja fus pak më brenda këtu. Edhe kështu të do të jetë një dekoracion këtu për si vjetë. Ja, ku janë tani të gjitha këtu i prura lartë dhe këtu një tub fletë ashtu dhe shumë bukur po do këtë kështu për milion, por unë e du me dekoru akoma diçka duke i vendus, fillu mi largu këtu dekoracionin. Dhe më thonë edhe këto e kom largu, nuk vedi a mi largu edhe këto. Kurse qëto? Pumpkin që do pe largoj. Kështut dhe ndoshta e vendusi këtë. Këto, ma përkorporin. Edhe për këtu të shohim se qka po bëjmë, se si pja bëjmë edhe këtu. Ama poshtë në dhomën e ditës së pari, që kjo edhe që to të këqyllim. Këto jënë nga dritarja tani mbrenda në dhomën, më thënë që i kam bërë këto, shiko, ne për këto harë në lullet, se sa bukur përin, shiko, edhe këto, sa bukur përin kjo këto, dhe kjo tjetra këto, të cilën e kom vendosën. Kështët lullet deri sot kalojnë, pas ta shihën që të gjitha nga dritarja super, kështët, shika. Sa i përket kësaj, akuma nuk po di, por do të afus këtë huti në mbranda, kështu që kësaj po e hapim, largojmë këto do me thonën, dhe vendosim e një hut këtu mbranda, të shohim se si po rinë. Të shohim se si po i rinë kjo huti, aty mbranda pelojmë dhe pelojmë njëherë një ku jashtë aty të dritarja. Për momentin jam në dhomë, halla, kom krejt duke regullu, duke ndreqëm, qëto jashpova birat këtu, kurse këtu jam e gjithi për fal, duke i larguar gjitha këtu, gjona këtu, dhe njëherë duhet mi largu krejt kështu, për mi vendos, pastaj, gjitha kështu, diçka regulova këtu, të më thënë e vendosa këtu e kom largu gjithka, dhe më vendos tash edhe ato qaro, pas kështu që te shohem se qa po bojim dhe si po e regulojmë. Edhe këtu më kanë mbetur disa gjona, disa gjitha këtu tani, këtu fotografiat, këtu letra, dekoracion, qëtu për du mi vendos dikon, këtu në bredhë. U shiko se sa bukur këtu fotografiat, unë kam plot, plot fotografia, kështu që i shiko se sa bukur, dhe të shohim, pas taj kemi këtu shumë letra, kështët. Gjysën, si vjetë, du mi vendos në bredh. Do me thonë, diçka këtu jënë viti 2014,
2014, të gjitha, 2013, decoration, 13, okej, sa të bukura dhe sa të mira, kështu kështu si fleta, dhe kështu të. Tani kam fillu mi palu dekoracionin për fall dhe për mi janë gjithë venat të gjithave. Këtu se si kemi mi bo, si qka kemi mi bo, kështu që të shohim se si po ja bëjmë. Duhet mi janë gjithë se cilin venin, kështu që edhe nesër do të paluohëm, dhe më thëmë kështu të për me gjithën. Ndo një gjo më bukur edhe mi largu, u shiko këtu si është Allah kom gjitha, kurse këtu do i largoj këtë gjitha këtu për mi vendus, nuk e di apshem kutia, kjo e madhe shumë dhe nuk pinzen kutijat, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë, dhe më thonë këtu kutia nuk pinzen, vetëm t'i vendusim qirin kështut. Në me thonë edhe i kimi këto, i kimi kitërën, i kimi ato atje, të shojmë se si pja bëjmë. Se nesër, tomorrow, do t'ja bëjmë edhe largimin e këtyre gjonave. Janë të gjitha këto gjona, këto që duhet t'i largojmë dhe do t'i vendosim për serinat. Mi, që to do t'a vendos edhe për, nuk e di... Happy Candy, qëta të ta rruj për Halloween, më dhënë qëta të ta lua dhe këtu për Halloween, dhe këto janë lullet, shumë gjona. Si do t'ja bëjmë, si do t'ja bëjmë, edhe që do është një, që shtot me këta me largu këtu. Në më thënë, duhet t'im ledhim të gjitha fletat ku janë dhe kus janë. Nuk pinzen të gjitha. Vetëm t'ja me hek to edhe mi vendus lullet këtu. Nërbet ditët kur janë largimi dhe vendosja e një dekoracioni tjetër, dhe më nësi për shemë largimi dekoracionit për fall dhe vendosja e dekoracionit për Halloween, është shumë, shumë e lodhshme dhe shumë stresuese kështu të them, për shkak se është një hallakom dhe akoma nuk po di, do të them si për shembull, nuk po di se ku mi vendos këto gjona këtu, hala nuk i kom largu dhe nuk i kom qit të gjitha, kështu që kjo është pra e tëra sa i përket edhe kësaj për sa i përket me 1 oktober. Dhe shihemi nesër me dy, duke vazhdu për të njëjtën, largimin e fall, vendosjen e Halloweenit, kërët për Halloween, dhe nesër e kemi edhe vendosjen e the tree, do me thonë, për Halloween. Kështë që kjo është pra. Ju që i pëlqeni videot e mija, bëni like dhe bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mija në kanalin tim në Alexander Video. Kurse tani kemi fillu me Vlogtober dhe ja pra Halloweeni vetëm ka orë dhe shpesoj që do t'ju pëlqejnë edhe këtu Vlogtober se si do t'i bëjmë për këtë ditë, më thëmë për këtë muaj, për 2016 se si do t'kallojmë. Tung tung dhe shihemi nesër tomorrow me një, do më thonë, apet dekoracion, apet largimi, fall edhe kështu. Tung tung dhe shihemi nesër.